30 punonjësit e inceneratorit të Fierit kanë në protest këtë të hënë, për më tepër kam në lidhjet drejt për drejt kolegen Inelda Vallaj. Inelda, të përshëndes, cila është arsyeja që ka shtyrë këta punonjës të dalin në protest? Ju përshëndes dhe unë, ne ndodhemi pikërisht në ambientet e jashtme të inceneratorit të Fierit, aty ku sërish për të dytën herë janë mbledhur punonjësit e këtij inceneratori për të protestuar në lidhje me pagat e prapambetura. Prej 4 muajsh ata thonë që nuk po paguhen, në të njëjtën kohë këtë incinerator e ka marrë në administrim shteti. Ndërkohë që sot kanë menduar që të përshkallëzojnë protestën duke mos lejuar të gjitha makinat të cilat sjellin mbetjet urbane të disa bashkive për të grumbulluar në këtë incinerator. Pranë kam disa nga punonjësit, të cilët do ta sqarojnë edhe më tej në lidhje me situatën. Është protesta e dytë që ju po zhvilloni. Çfarë kërkoni? Ne tani duam lekët, pagat tona të prapambetura, të cilat nuk më na drejton askush asnjëherë. Prej sa muajsh jeni pa paguar? Kemi prej 4 muajsh, që një anë. Ndërkohë sot keni menduar ta përshkallëzoni protestën duke mos lejuar. Mos lejmë asnjë gjest, po sollën lekët, ne nuk hapim portë. Do të vazhdoni, mos lejoni mjetet për të drejtuar? Po, këtu jemi. Faleminderit, do t'i drejtohemi një tjetër punonjësi. Atëherë, në fakt ju e lajmëruat edhe në protestën e fundit që do të kishte një përshkallëzim nëse juve nuk do të pagueshit për këto muaj që jeni të prapambetur. Çfarë po ndodh? Sot ne si grup, si të gjithë punëtorët që jemi këtu, e kemi vendosur që mos të hyjmë me asnjë mjet. Të njëjtën i lart, vlerat kanë zbërë katastrofë. Katastrofë atje lart, makina nuk kanë kush kërkon, e para dhe e dyta, ambienti është bërë shumë i rënd. Për arsye se nuk po punohet. Përderisa nuk janë marrë pagat, nuk ka të drejtë askush punoj me pa lekë. Tani lutem shumë, shteti shqiptar, kryeministri Edi Rama, ministri Balluku dhe ministri Arpjen Ametaj, të na japin një rrugë zgjidhje, që edhe neve të edhe punë të bëjmë, edhe 5 lekë i kemi për ato 5 lekë ti marrim, edhe për bukë, edhe për taksat e bashkisë, se thishë e ne kërkon shteti, ne duhet kemi qenë korrekt faktikisht me detyrimet, me pagesat e i kërkon shteti. Tani, unë s'kam ku të gjej, unë ka ardhur data për të paguar tatimin e tokës. Ai nesër vjen më sekuestron tokën ose më vete ka marrë vonesa aq. Dritat i kanë për të paguar, ujin e pishën kanë për të paguar. Taksa e bashkisë jo gjelë bërim, kemi ku vemi me, nuk kemi qatë të bëjmë. Tani, i lutem shumë me njerë shtetit të në japi rrugë zgjidhje. Protestat tona do vazhdojnë gjithmonë, derisa të marrin të e treta jonë vjen në vend. Nga protesta e parë, ka pasur ndonjë reagim nga administratori? Nuk ka pasur asnjë. Administratori nuk ka ardhur fare. Sot i Farutina Arapi. Nuk ka ardhur. Na japin një shpjegim të paktën, ose të ikim shtëpi ose të vazhdojmë punën këtu, se nuk kemi çfarë të bëjmë tjetër gjë. Faleminderit. Juve zotri sa kohë keni që punoni këtu në incinerator? Po, kam që në 35 orë, që sot është 2018. Janë të ardhurat e vetme, rroga që merrni? Po, vetëm. Sa kemi 4 muaj kusur, dhe nuk kemi marrë shqetaru. Me jemi në priti. Shikojmë dhe si sa do vendosët, sa do thonjë që verje, gjithë kush e ka marrë të në detyru. Na e bërë rogën, ose në thonjë kishpi. Një e të bërë, dhe gjithë. Do të vazhdojnë, mos i lejoni mjetet me mbetje? Po, pa tjetë, pa dhe në rogat nuk bërë shqetarë. Pa dhe në rrugët, pa paguar punëtorin, një me një nuk bërë. Pa që gjithë, të dërë makinat, të dërë. Leja ti në të shkërkohet. Unë kam qenë atje drejtues i makinat të tjereve, kam qenë atje. Me padroma gjithë dhe kam qenë atje drejtues të punimeve. Në tjenë, që drejtojë mjetët, padroma të shkëmë të gjithar, dhe nuk kam den një mjetët dhe dalin të janë. Ike shikonin të një të njërtisë, sa ishë bërë. Marë, kodër. Ja ku ke shoferat. I këpyti shoferat të rështë të punë kam përmë dhe punëtor. Si kam drejturi, kam komanduar gjithë. Tani, pa rogë, pa lekë, nuk kemi se bëjmë. Në duqa nuk vete dotë, në shkush me listë. Nuk vete dotë. Falinderit juve. Në fakt janë 30 punonjës të cilët kanë të njëjtën problematikë, ku prej 4 muajsh nuk po arrin që të marrin pagat, e ndërsa nuk ka pasur asnjë reagim edhe nga administratori.
incineratorit të Firit edhe në protestën e parë që ata zhvilluan, edhe ata vete përmendën që jashtë ambienteve të incineratorit janë të rreshtuara edhe mjetet me mbetje urbane të cilat në fakt kanë ardhur nga bashki të ndryshme. Shoferët e tyre thonë që kanë qëndruar këtu prej disa orësh, ndërsa nuk po arrin që të hynë brenda duke qenë se punojësit nuk po i lejojnë. Kjo është situata, në fakt ata punojësit incineratorit thonë që do të ketë një përshkallëzim të protestës, do të ketë vazhdim të tyre deri në zgjidhjen e situatës që ata janë. Nilda, a ju që doja të të pyesja pse kjo ngërç në shlyerjen e detyrimeve, në fakt kush e ka përgjegjësinë që t'u paguajnë në rrogat këtyre punëtorëve? Në fakt që prej marrjes në administrim të shtetit të incineratorit edhe punojësit vetë kanë ende të paqartë nga kush duhet të paguen, por gjithsesi ata thirrjen ja drejtojnë shtetit, ku mund të gjejë një zgjidhje për sa i përket pagave të prapambetura, duke qenë se është e vetmja pagë për të cilat ata mbajnë familjen e tyre. Nilda, në fakt teksa incineratori i Firit është në sekuestro, apo vijon ai të paguhet për shërbimin nga bashkitë e këtij qarku? Në fakt këtu në këtë incinerator vazhdojnë të përveç ditës së sot me sigurisht që punojësit nuk po i lejojnë që të hynë mjetet me mbetje urbane. Gjatë gjithë ditëve të mëparshme kanë vazhduar që mjetet e katër bashkive të vijojnë që t'i grumbullojnë mbetjet në ambientet të jashtme të incineratorit, por sigurisht kjo ka sjell edhe një situatë konfuzioni duke qenë se incineratori është ndalur nga puna dhe po sjell vetëm grumbullimin e mbetjeve në ambientet të jashtme. E qartë, Inelta, punojësit tanë se do të ketë sërish protesta, apo jo? Ditën e nesërme do të kemi një protestë të tjilë? Do t'i pyesim, do t'i pyesim në fakt ata vetë thanë që do të ketë një vazhdim protestave nëse nuk gjeni zgjidhje, apo jo? Do të vazhdoni të protestoni që do ditë? Pa tjetë, pa tjetë. Dhe i shërbjetë në vend, e dhe lega. Dhe i shërbjetë në vend, e dhe lega. Në që e më kemi? E më ngejme në shpjerë në shtatë. Kemi halëci. Ju me shpresoni se do të paguani për këto muaj? Shpesa më gjatë. Shpesa më gjatë. Po nuk them që Mediarama do të mbapë. Nuk e punë shtërinë, dhe me di që do të vejtë dormire. Që prej marjes të incineratorit nga në administrim të shtetit, juve nga kush duhet të paguani? Të ne ne kemi pension privat, kemi qenë privat. Të ne kaluam me shtetin, kemi muaj. Kemi qenë herët privat? Po. Të ne kaluam me shtetin. Të ne nuk ka asin shenjës të tarur. Asin e nuk ka ardhur që të vinë të interesër të vishë që bëjnë të punëtorë. Apo, a këmë kejtë për bërën dhe procesës të punë. Nuk ka ardhur njërë, për interesin fara. Juve nuk keni takur asë njërë me administratorit? Fare, unë nuk të kam takur. Këta kolegët e mi kam takur që kam qenë dhe lartë. Njëherë, njëherë ka ardhur, na premtoj që si që reguluam atë instatorin e Elbasarit e Drorsa, do u reguluam dhe juve. Dhe na gjenjeu. Të martë, të martë, kalpohu kushtisat martë dhe nuk na ka dhe kur gjatë kohë se vinde e Marta e merim telefonin një që i fiku. Dhe nuk është para që duke. Ka pasur dhe një reagim nga protesta e parë që ju keni shkulluar? Jo, asë një që, absolutisht. Absolutisht. Ndërko, përveç ditës sotbe që juve nuk pëlejoni që të hynë mjetet dhe mbetje urbane, në titët e më parëshme, kanë ardhur mbetjet për të grumbulluar në incinerator? Kanë ardhur dhe i kemi lejuar, pa problemet e se në i kemi shpresë të të në japim. Në ka mashtruar. Në ka mashtruar. Dheri sa mund të vazhdoj kjo situatë? Dheri sa ne të marim trenë tonë, pasaj në mbajnë në punë, dashë në posë në bajnë, nuk ka probleme. Ne të tonë pakët që ja përpambetur, se s'kemi që aqojnë në shpi. Një përpozimi me familjarë. Po vem punë, me qatë me bukë, po ku janë ato të ardhur? Një rogësh. Janë të vetë me të ardhurve që i shtoni familjarë? Të vetë me të ardhur, po. Ishte e qartë besoje gjithë situata e punojësve të cilët premtojnë se do të ketë protesta të vazhdueshme deri në zgjidhjen e situatës së tyre në pagesat e derisa të marrin pra pagesat e 4 muajve të cilët vazhdojnë të protestojnë në këtë ditë të dytë të protestave të tyre. E qartë, Inelda, të falenderoj për informacionet që na përcolla. Faleminderit juve.